Tërmeti 26 nëndorit nuk ka lënë paprekur dhe godinat arsimore. Ndodhemi sot këtu në lagje me numër 15 të qytetit të Durrësit. Shkolla nënvjeçare në Im Babameto është dëmtuar totalisht dhe sipas të gjitha gjasave ajo do të shembet. 800 nxënësit e kësaj shkolle tashmë do të kryejnë procesin e mësimit në shkolla të tjera. Nuk u bëhet kjo pallat, kjo do prishur.